Rikthehemi në seshin e fjalës së lirë, aty ku është spektakli dhe pe ju, për ju, për të gjithë të vjen. Ma ka dal ka dal, o ki shpirtie, o ki ma ka dal. Zemra jam. Shikues të nderuar, rikthehemi në rubrikën më të paparë që e keni parë ndonjëherë. Telebingo! Jo, në Odeon, duhet unë shpërblyese, që mund të përjetojnë publiku që janë prezent këtu. Pro, ku, që a thot në Najema? Kërë, Gjolita dhe ka shti Najema po si me më zave në susët. A, më falja, afirit i kështë Telebingo! O, ne! Jeho! A bashkëdoni me dhjetë që t'lojë shpërblysa? Që t'lojë shpërblysa? Vështë sot edhe mo, nëse nuk e merejtuaj na... Ja, gjithë. Gjithë përna dhe? Ja, gjithë. A, nuk. Gjithë. Vështë, a do një t'ja u shpjegoj? Hajtë. Po, hajtë. Publikun që kemi këtu në salë, e ju kemi shpërnduar nga një numër, numërat e njëjt i kemi edhe këtej. A bën me lorën me fillu? A me lorën me fillu? Mjam bjudh, më se ku mos... Qa, mja dhoni shpërblim lorës për njëra? Jo, më shkurën me një me të njëfëshëm... A, jo me të njëfëshëm... Drejnë bëgjenak edhe të bëgjenak... Drejnë bëgjenak... Njëm... Hale, s'ka dollë konga të bëgjenak, se mirëtuan i zdi qka është e majtë... Hale... O, të e majtë... Të që, like, të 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 Mirë. Këto është me tonë. E kishë reni vlo, vlo në vetë. Ja këshin komentu për funi, ta këthirë zutin bëgjenak. E, bëgjenak. E, dhe i kemi disa shpërblime, të cilat i jep Petrol Company. Kuptohet, në lojën tonë. Absolutisht, po, në lojën tonë. Petrol Company do t'jetë një koqirë, për herë i kësaj, loje gjëtë të cilën e bën absolutisht nga dashuria e një loj interaktiviteti me publikun gjithandej, se për naftë e benzin shqitët sa dush. Jo kriz, jo kiamet, dalim në rreth, jesim një sahatu. Po të jetë vonem! Ama, loja është loj, dhurata është shumë e mirë se ardhur, zëtrina em. E për të cilën gjë e falenderoj. A që po më kërë, so kërët jo më kollon, vish ka një njerë në kërë, vish ka një, ko më shkon që me pini kofë, ka me pini kofë. E po më shumë të, që shë ke vendosë, mi jam shelë sytë lorës? Na, këna me ndu mi jam bjullë sytë lorës, shtë? Se? Vesh ka dole se për ti qajmë qërpekt, dalgë, dalgë. A di pse? Na mytë, a i dreni coko jashtë, për dhe e burjet ka me mytë. Mirë, pse për me u drejtu të... Me drejtu të këtë Apo sheh lorë? Nuk po shohë se i kumbiu sytë edhe pak të po. Kështë të thonë a ema për mund gishtë i në tjali dhe i kurdel. Se jam mua jona. Se kanë qep, thamë në të ki po kurdel me posë mundësi. A e mro ka mira kurdilin mropa ju? A në mësë ledhe shkurdel, si mësë të ropë mropa. Mirë është. Super është. Mirë shumë. E, lora ka mu drejtu ka tavolina. Po, te uta po thëtë me silë pak ka dollë. E Se mirë jetë që ta. Edhe i herë, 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 edhe i herë. Mirë ke. Disa herë, po, e mirë. E ta që të, pak të mojtë, të mojtë, pak të mojtë. Mojtë në tonë atamën. Qështë, që? Tonë, tonë, që të drejtë? Drejtë ashtë ka. Ta është drejtë? Veqës, po drejtë. Pak në gjotë, drejtë, drejtë. Drejtë e tavolina, mirë. Hajde një dy hopë, hajde se goti e ki, po goti. Goti. Serizisht, goti e shumë shumë ofërë. Tamani, tamani. Ostruj, a unë alë rrima të se sasë. A herë në shumë bre. Ja, ja, se. Ketë furën e ka posë të uta me këshurë numërë, thani, për qësë për të përzim të e. Ja, thash, ofrej këtu më qilja prapë sytë, sepse në sytë në bjullur ka me gjetë numërë. Numëra, edhe numëri, a bënë që është, ishë mëse shtërëngoni shumë se tani, pedini, na, burinat në më lemë për mendurë, na, mëjtë kërë. Thëtë më kele unë pa gru, ke qitë pu më martu dhe njerë, hajde lu për kërë. Për një me drejtë. Seriosisht, e, ku e ki numëra. Ti përzim, që të durë, njësja me djathë, hajtë me djathë në qëtë, që të durë, të reshë një numër. E ku marrë veç një? E ke marrë, veç një, veç një a kemi marrë. Se ti marrë mrapsht? Eee... Ha? A gjo është anon? A jo të më të dytë? A jo të më të dytë? A e du një dhe gjo?
Gjoshi në anonqe, nuk një aprish vozit dhe i në Gjoshi. Jo, Gjoshi, Gjoshi orë. E pysim, a kanë salve me numër 9? Po, hajde. Hajde. Po me numër 6? Jo, me numër 6? Jo, s'ka, mirë bëll. E pash, one, pëse s'om pëtët mu, pëse s'om latë me fol. Qka ke dash me fol? Po dhe kom dash me thonë që është vetëm që kënë, dash të uj Gjoshi, dash të uj nonqe, se s'ka tjetë. Numër 9! E, që një zhash me të rejtë? E, thash, një moment. Ako me tërheqë, ako? Jo, alo, nuk më ako me tërheqë. Cilin dush që tu tërheqë nga këta zarfa, njërin. Këtheju pak shkëllimi që dhërën Petrol Company. Po? Bravo. Tërheqë një një zarfë. A, vërën, njërën, mësë më tako obzori më fërët. Okej. A, tërheqë edhe atu se zanzë. Jo, tash. Jo, jo, ty, jo. Te zarfë. A, te zarfë. Nëse donë Loren me lonë në sytë mbyllën që mi ju të rovë krejtë hiqja. Edhe të shohim. Drekë për dy persona në Be Happy Restaurant. Me kanë do në më shku, me dashnin, a me kanë do në më shku në? Me dashnin. Aje gjallë, aje gjallë, aje gjallë. E tashi, e kjetë vullosur, pej Petrol Companies. Kthele tash shohin edhe në kamerën. Po, po të vullosur, po. Edhe urime. Ju buft mirë. Për të fituar qmime, këtu është venja. S'po ti mbyllëm, si që ta. Atëherë, urime, ma japë mikrofonin, ty të dëshirojmë gjithë mirat. Bravo! Mëshin i sytë, Lorë, se edhe atëherë në telebingo i mëshin që sytë. Zërë një numër tjetër. Dje numëri, kështë të thonë tashmë së shënë të dy, për je, 56. 56? Vike, kështot nga ona jonë. Vike. Vike, Vike, Vike. Mirë që erve. Dhe mikrofonin. Vike, ja, pa di që nga delë kjo si kur met një shumë, a hinë në publika? Allo, hinë në publik. Moje ma ofër. Hinë në publik, thë shajtë në shto përfitoj edhe diçka, për që në foka. Në foka? Në foka. Oj, në foka jeme, lype që shtu të kërëni që në nëse. Në shto njerë, që kjo, të shmirën tjetë, në shto në qëllë në i në fokë për i me. Për një me. A i në fokë i duhë, lype, pritë, që me pritë, avallojëm të pritë që tu, që 10 vjetë bashkur gjësë po kalonë, do kjerë ka i herë në. Mirë, atëherë, a për tërhesh një një nëzarë? Edhe, mbaje mikrofonin, falë, të lutëm, e hapim para... Ta shohim që am ka qëllu? Kësëm ka qëllu dhe më muna i të përfuë. Jo dukëshirë si të është, na. Ska përfuë të shahive publik ma mirë, po, ha? A i ndërëm. E 10 litra voucher, 10 litra derivate. Bravo! Që një tonë në kërë, ja ja që vota. Aja, ja vlauta shumë. Ose unë s'kom kërë. Kërësoria i thonë që... A vëshe, në mëzë të bijat, bijat. Edhe mund shme i thonë, qam ku të dush se naftën të qesë. Naftën të qesë. Petrol Company, se kërë të që të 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 Jove në kalume që të uta në atregoj këto, tha, kësh pi një ona benzin, edhe të nëjë tha, letë vrapon të i ta, Diego. Qa është në nështë aja për edhe ona? Mu t'ga po me pi, ha? Masë që është i Petrol Company, së njës në ona i që. Masë që është i Petrol Company. Del në i në fok rrugës. Turbo ki me shkuë. Viki urime. Falinderit e ty. Duar të rëktitje. Mishëllja. Ha, përzi, përzi. Hajde. Ti heke dorën mu. Cili numër? 26. 26, 46. Që... Eu... Mirë se erdhe. Dërzaj e këtu. Emrin bi emrin numër letër të fëtimit ku punan. Zarfin, zarfin, baje këte? Zarfin. A jonë zarfat krejt me shpërbime najmë? Po, që ta që kajmë këtu krejt me shpërbime janë. Wow! Bravo! 50 euro!
50 euro voucher. Cash. Çish ka thot, urime, keni fituar 50 euro cash. Shkoni tek Petrol Company e dorëzoni qito në vend t'i japin parët. Bukur, vesh mos shkon ky vetë ta merr babën për dorë me babën e çka. Për moshën tonë tash në shkollë të mesme mirë, është çito parët. Po, pra, faleminderit. Urime. Faleminderit. Shumë urime. A shkojmë shpejt? Kuku, gjashtë të një. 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 Një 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 një. Unë më gjohë ashtë për shumë se tata. Hajde, Ilirin. E, Ilirin dhe ne kemi musafirët, mbaje mikrofonin, shumë të veçantë. Ka ardhë prej Italie, absolutisht, sepse e duam shumë, po dhe kjo na donë në emisionin tonë, në emisionin tuaj në Odeon. Më shpore, jam Ilirida, e kam dy sotët, e dy sotët, e sotët të mi, me zemë, me spit, asë mirë e dajmi, edhe juve, Odeoni. Edhe juve, Po që shërë dhe mëj pe Italie dhe tash shpërblim sa mirë, keme majt men. U mëzova edhe one, sepse ma bunë, kom pas plan me bu një intervjist me ty, edhe me ta bu befasi, me ty bu do pytje, po shumë mirë që të ra shpërblimi edhe të ra vetë, do me thonë. Ama shikon atje kur je në Italie, shikon o dhe one? Ves one e sa stunën, ora në ndeska, jam të rëfëndorë. Të Treqë një milion në zarë, cilin duke, shpe këtune treve. Ani mere, mere vetë. Mere vetë, mere vetë, mere. Ha, bukur shumë, maje mikrofonin, edhe po e hapim të shohim qa ke fitu. Kusht ka sjellë prej suhareke me makinë? Vajzaj tezës. Në tezës. A që ka tezës, a? Që që ka njën? Edita. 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 Ja, ola, se dite, po t'kallzova une veç, hajt. O, 20 litra! 20 derivate! 20 litra derivate! Ta mon, më nëshme i thonë qika të ezës, falim dirit që më ke pru. Dirit në do anë, që... Nuk është gabim hi që i ke fitua përshë 20 litrë, po se ki shpirtin e mirë, se ti je mirë me jo mikrofoni, mikrofoni. Unë e fitova drekën dokë me ju dyva. A, drekën! Veç, atëherë do të me caktu kush ko ne qetë, kush ka me pagu ose? Unë e ko me pagu. Unë e përgova një herë, tas juve. A, tas juve! Ilirida, falim derit shumë, që ku i ke këtu, dash e pja qikës tezës, dash mbaj vetë, kur të nalë është e pompa, Petrol, kompani se ka, gjithandej, në përgjith Kosovën? Asë men jam jo qikë tezës, vështë për mu e kam. A vështë? Falim derit shumë, atë falim derit shumë, shumë duar për titje. Lura. 12. 12. Numëri 12. Mami ti ka ra? Kujna i ka ra? I ka ra mami të mikrofonës që ka në ardhë në publik për zmi sharu për shikus në em. Ok, mirë. Ilirida, tërhiqe dhe një zarë. Tëra pëstor në ju fësendën. Mirë, mbaje mikrofonin. Nu... Edhe 10 litra. Edhe 10 litra, voucher. E mushë e rezervuar i një njëri. E mushë. Në shëta momi, me më shëgu qazimin, kësin kërin. E, bukët të fajnë gjeri shumë, me shumë të alto kikje për përshëndesim, ha? Sigurisht, javën tjetër, do të ketë gjëra shumë interesante në këtë lojsh për blyse, sigurisht edhe shumë humore, batuta, edhe me një dorë tërkitjet madhe, falenderojme edhe nga zemra, Petrol Company! Mbajnë dorë tërkitjet, sepse
Do të vinë në vazhdim me kange për kang, Leo Trimi! Një puthje, ti më fale dashuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë ta fale aty një puthje, ti më fale dashuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. E dashur në sy, zemën se që më mbusho moj vajz, plot me dashuri. Sa të deshta ty, jo asve se di. Ty të prejtë qdo nato moj vajz, o me lot në sy. Unë ta falë aty një futje, ti ma falë dashuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë ta falë aty një putje, ti më falë dashuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Hajde! Dashur në sy, zemën se që më mbusho moj vajz, plot me dashuri. Sa të deshta dy, jo asve se di. Ty të prejsh do nato moj vajz, o me lot në sy. Unë ta falë aty një putje, ti më fale dashuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë të fale aty një putje, ti më fale dashuri. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Hajde, Didi! Unë ta falë aty një futje, ti ma falë dashurin. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy. Unë ta falë aty një futje, ti ma falë dashurin. E bukur është jeta moj vajz, o për ne të dy.